Përshëndetje edhe për juve në Studio Arben dhe për gjithë shikuesit që janë duke na ndjekur. Ne ndodhemi këtu në lagjën Mati 1 tek rruga pra ndrye për Leshi, ku banorët të cilët jetojnë pra afër kësaj rruge janë ankuar për shkak të reklamave të cilat apo billboardave të cilët janë vendosur këtu në fund të rrugës, e që sipas tyre u pengon pra në kyçin e rrugë për shkak se nuk mund shohin nga të dy anët duke u penguar pra në pamjen për të kaluar në rrugë. Për të biseduar më shumë këtu kam shef qet Hasimin. Apo na tregoni fillimisht pra cila është ankesa juaj si banor? Lagjës kryesisht është kyçja në rrugën kryesore nga pengesat e reklame që janë vendosur. Kështu që vinë veturat pej rrugës kryesore me shpejtësi të madhe, ashtu që na kemi shumë pengesë për mu kyç, jemi të rrezikum, fëmijët, shpilesht, ne me kere i gjithë lagja, e cila është lagja e banume dhe është e frekuentuar kjo në çdo qast. Prandaj ne nuk jemi kundër vendosjeve të reklamave, por vendosen atë pjesë ku nuk pengojnë shikueshmërinë e rrugës. Pra ju po thoni që ju pengojnë ato reklama për të kyçur në rrugën? Ato reklama janë fatale për lagjën, me qenë se nuk shifet asgjë nga reklamat për të kyçur në rrugën kryesore. Edhe pse kemi tentuar edhe nga komuna që del, ta rishikon këto, janë vendosur pa leje, pa plan, pa kurgjë. Nga inspektoriati i punës, po më dhe inspektoriati i komunës, kena marrë përgjigje negative. Ashtë e drejta e tyne, ata i kanë vendosë në pronat veta edhe qasë që ashtë mendimi tyne. Gjithashtu kemi kërku edhe për policisë që të dalin policia rrugore të konstaton se me dërtet janë të ngjesat ndoja të reklamat për kyqet dhe s'kyqet në rrugën në përparsi kalimi. Ju si banon këtë rast ndjeni të rrezikum për shkak që nuk duket nga të dy anët? Na jemi shumë të rrezikum, për çdo ditë na dalim me vetura. Jemi të rrezikum se vinë me një shpejtësi të madhe prej rrugës kryesore, kështu që kur vjen kjeri paralel me atë reklam, është e pamundshme na me ikë aksidentit. Edhe pse disa herë ju në bëhet disa fërkime, por për fatë mirë nuk ka pas pasoja në njerëz ose në vizë. Kjo përshka këtë reklamave të vëllu? Kaj kjo ka ndodhë përshka këtë reklamave. Që sa është, në fakt, që sa jeni me këtë gjendje kështu? Po bon që një vetë. Që një vetë jemi me këtë reklame qëtu. Jemi në procedurë. Kjo në bon investitori Diamant Group, bon kërkes për legalizim, saj lagjën në përgjësi ku është nëbi 90 e banume, na jemi kunder ndërtimit lartë, se si po shihet lagja veç 90% është me ndërtim individual, jemi pajis edhe me leje të ndërtimit, të gjithat këto shpit në kemi të legalizume. Po në këtë rast është e drejta atyre për vendosje, po ju si banor keni kërku me u marrë vesh me personat praj me investitorën këtë rast? Ne nuk kemi pajtue pjesa dërmuese lagjës, 11 vetë që i përpasojnë në gjykatën, në prokurorie dhe krejt, ne nuk kemi pajtue për me dhonë pëlqimin për një ndërtim të lartë, se nuk në afran ma shumë se që kemi në disponim. Kjo ka qenë arsyeja jonë edhe mbetëm pranë kërkesat e tona që ne banorët e lagjës nuk pajtohme për ndërtim të lartë, nuk pajtohme që të shfëzohet kërë rrugë për mu shfëzohet për ndërtim të rrugë publike në dalje. Tjetër dalje nuk ka, nuk kemë. Nëse investitori ose pranarët që janë të interesumë kanë një rrugë tjetër alternative, ne nuk kishëm i pëngu as pak. Ashtë të drejtë atyne, mirë po, vetëm qëtë na pëngojnë në rrugë, si ju shihën edhe patë edhe ju, që me dërtit kemi shumë vështërsi të madhe për të kytë në rrugën në kryesore. Në rastin do të keni edhe në gjykatë me investitorë? Në rastin është në gjykatë, kena bëna padi për vërtetimin e kësaj prëndësie, kësaj rrugë, që me kaluën pronë përbashtë, se edhe ashtu kër i kena blejë në trojë, ne kena blejë me qasën rrugë. Kështu që kërë rrugës e ka dhonë koncesion për ndërtim rrugën pa pëlqimin tonë të banorëve. Sa shtëpi jeni këto? Në këto jemi 11 shtëpi që nuk kemi pajtuar për ndërtim të lartë, me përjashtim në dy trojeve që janë në dy trojeve që janë për balë, ku shihin reklamat. Mirë po tash
është në procedurë rasti edhe në prokurori, që kemi kërkuë për mashtrim se që kësi përfaqe rrugës që përshihet, na i kina ble se cilë para pjesës gjithë ka participuë, edhe i kina ble qasjen në rrugë me trullë. Kështu që na jemi faktikisht kjo rrugë është rrugë e përbashtë, pa pëlqimin gjithë pranarve, kjo rrugë nuk mund të më qëtërsua të investitori apo të ndoni pranari tre. Se kjo për i vje që është ble, një herë ble, tash për dytën herë prak për shqitet. Ato kanë qenë pëngesa tona që ju kemi drejtuar edhe gjykatës për vërtetim pronësisë në bazë shfrytëzimit pa pëngesa që 20 vite, vlen të theksohet se po shifet kanalizimi, rruga, kocka, gjithë ne kena bojë investimet në banorët e lagjes. Frenari, asë një herë nuk në ka pengue, me thonë që kjo pjesë është e jemja në takon mu. Ndiri në momentin kur i kena pa reklamat e vendosë në pranë rrugës, kështu që këto edhe një herë po e theksoj, se këto pengesa janë vdekje pruse për ndoni banor ose ndoni fëmi kësaj lagjes. Arben, nëse nuk e diçka për qëtu, në mundet deuriti pra të vazhdoj dherim në fund rrugës edhe me i pasës i duken ato reklama pra. Ndoshta, do të mund tesnit edhe ju, do të mund tesnit edhe ju bashkë me banorin në mënyrë që ta kënë qarë shikusit se ku është problemi i duke shmërisë. Po, në vazhdojmë dherim në fund rrugës? Pra kjo është pjesa në të cilën nis rruga që kalojnë veturat? Këtë vend kryq, jemi të rrezikum, si po shihet reklama e cila është vendosur në orën e djathtë në rrethojën e shtëpisë, edhe në orën e majtë, kështu që ju e shihni edhe vetë e vërtetoni që ka pengesa mjetë mëdhaja për kyqen pa pengesa. Si pasoj e shtynë reklamave që po shifën në rrugë. Nuk është vetëm çështja reklamave, është çështja fillimisht e ngushtësisë së rrugëve. Me sa pa arritë të verifikoj. Po, si duket problemi kryesor është tek pronësia problemi me investitorin. Problemi kryesor është vetëm që to reklamat që po na pengojnë në kyqen rrugë, ndërsa për vërtetim pronësisë edhe për legalizim të mbajtjes treme që në ka paraqit më shumë se që është në shfrytëzim. Po në këtë rast problemi ka nisë që aty? Që aty ka nisë problemet, pikrisht ka nisë në që aty. Kështu që ne i bojmë thirje radio-televizionit juaj, që është një radio-televizion një të shkëllqyshëm, të inicion procedurën si pas ligjit, në komunë për organet e policorë të dalin njëftohën me gjendën faktike, se neve pa ndikimin e juj në kjo nuk ka mujtë në moralizu një kërkesë. Po, e qartë. Arben, a ke diçka për qëtuar? Jo, Saranda, në lini me pamje.